Euzu billahi semil alimi mine şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Cemaat e ndershëm, deshta të ju informoj para se mja fillu ligjëratës, se prej të enjtës, prej oran 12 natës, do të fillojmë me namazën e natës në xhamin e Isabeut. Dhe do të ketë deri në natë para arifës. Do të thotë, të enjtën 12:00 do të fillojmë me namaz natë, ku do të ketë vend edhe për gra. Do t'i bëjmë të gatshme këto dhomat djathën të majtë që i kemi, që edhe gratë kemi komu farë, dhe dhe të në të fundi do të kemi namaz natë për çdo natë. Për ata që këdojnë dhe për ata që kanë mundësi natërisht. Vazhdim me jetën e Sulejmanit a.s. ku sot ndalemi të tregimin madhështor ku Sulejmani a.s. pasi që i pyeti ushtrinë e vetë se kush ka mundësi, kush ka mundësi me pru mbretninë e Bilkisës për më njëherë prej Jemenit në Palestinë, prej Jemenit në Palestinë, tham që u paraqit një e gjinë, ku thëtë Allahu Azogjel, kale i fritun minë e gjinëni e në ati i kebi. Tha një e frit, një e gjinë e fort, e fuqishme, tha unë mundem të sjede fronin e Bilkisës prej, a më mduhet dha pak ko, prej namazet sabajt dheri ka i gjindia mduhet ko, që ta bi fronin e Bilkisës prej Jemenit në Palestinë. O gjemot, normal, a ka mundësi edhe sot me gjithë këtë teknologji, gjithë atë palat të mazë, gjithë atë bretni të mazë, dikush prej namazet sabajt dhe një kindi, ta bjera atë palat, prej Jemenit deri në Palestinë, sot me dash me bo, këtë punë s'mu dish me bo. Por, Allah Azza wa Jalla, këtyve krijesave e gjinëve ju ka thonë disa aftësi të cëtë aftësi njerëzit nuk i kajnë. Janë më të shpejtë se na, thujtë që jetojnë më gjatë se na, thujtë që janë më të fuqishëm se na, bajnë më shumë se na, dhe do të janë shtashme një vend, e për një kohë shkurt janë në një vend tjetër, Allah va ka dhonë një mundësi që ato neve me napa, në ato nuk i shofmi, kam përparsin këtë aspekt. Kam përparsin këtë aspekt, që e gjinët na ishtë, ato na shofi, na nuk i shofmi. E në ditin e kiametit, ne ato kina mi pa, ato neve nuk do të na shofi. Kam përparsi tjera se janë të shpejta, kam përparsi se hinë trupin e njeriut, kam mundësi me manipulu edhe me mendjen e njeriut, ta mërë në kontrol mendjen e njeriut, e kanë mundësi me da burin prej krus, e kanë mundësi me bo këtë e atë, dhe kështu me ratë. Ky gjenë, si ushtarë i Sulejmanit a.s. Tha, o mbret, jepu mu izën, onë tha të abi mbretnin fronin e Bilkisës për më njerë, prej Jemenit deri në Palestinë, prej namazit sabaj deri ka ikindia. Sikur me të thonë sot, prej ora 6-7 sabaj, dheri kanë 4-5 prej Jemenit dheri në Palestinë të tabi dhe të komplet një padat të madhë. E pastaj, i tha, u e inni alehi le kawijun e min. E pastaj i tha ki i friti, Sulejmanit a.s. u e inni alehi le kawijun e min. Tha, mund nëse më angazhon për këtë pun. Tha, unë për këtë pun, kam forcë, kam mundësi me realizu, e min, pasta lekawijun, e min, sa jam edhe besnik. Pse i tha jam besnik? Pse i tha jam edhe i fort edhe besnik? I tha jam edhe i fort edhe besnik. Pse puna kërkom besnikri. Kur ta marrësh një punëtor, ai punëtori duhet me qenë edhe besnik. Duhet me qenë edhe besnik. Dhe kemi thonë nëse, do t'a bi fronin e Bilkisës, prej Jemenit në Palestinë, edhe kur gjos ka me dëmtu, me emanetin të dajbi si kur që duhet, se ka mund si dikush të ban punën, ama do të dëmton fronin e Bilkisës, do të ban dëm. Shumë me rëndësi, kjo aspekt, njeri o ka mund si me qeni fëqishëm, ama nëse nuk e kryin punën me besnikri, ban zarar, ban keq. Sikur se edhe ditën e sotit, punëtori që punon me forcë, që punon me vëgjot, me takat, që punon me kopaq, që punon me dorë, du të hem me konë i fort në dorë, hem du të me konë besnik. Hem du të me konë besnik.
Ky i friti i tha, unë jam hem i fort, hem besnik, s'ka me dëmtu kur gjo palatin. Sikur që është prej Jemeni dhe t'abi në Palestinë, nuk i upi gurëzit për udhe. E pasurin e Belkisës nuk i upi për udhe, dhe t'abi sikur që është. Që më mërën si e gjematë? Që kur qëkështë t'a vëjsh një punë, krasë asoj që e din atë punë dush më mësu me bo me besnikri, e manetin t'a qësh në vend si duhet. E manetin t'a qësh në vend si duhet. Kjo vlen për gjitha profesionet. Kjo vlen për gjitha profesionet. Kjo vlen për atë që punon me kopaç, kur gropon po dron, të punon me emanet. Jo të më shonë ku zbanet jarëzon shpijen, ku shijes zotnijes shpijes që është. Në dhe punu me emanet, aji që granë taksi, kur t'i hipë mishterit e vetë. Kratë nësoj që është shoferi mirë, që di migro kjerit dhe di migro kjerit me karar, me mas, jo me vashti ejtët, u thtarve që i ka me vetë. Në dhe me emanet me kry punë. Nuk mi afton vetëm me ditë migro kjerit, po dush migro me urci, si duhet. Kjo vlejnë edhe për atë që prënë administratë, jo vetëm me shkun punë ashto, por punët me kry me emanet, si duhet, që mos mi damtu njerëzit, mos me va përzi letrat, mos me va hup dokumentet, po punën me kry në forma administrativa ashtu si që kërkon regulativa, që kërkan mos të damtësh me punën tonda. Për këtë qak, subhanallah, kjo fjallë, vë inni alehi le kavijon e min, shumë fjallë e madhë ashtë. E gjinë, për ja tha këtë Sulejmanit alesam, tha unë e jam ushtar, vetëm angazhëm ti mu, hem i fort jam, hem ka me kry punën me emanet, nuk bëj dam, nuk bëj keqë. Sikur që është palati dhe t'a binë me në Palestinë, fa hupë kur gjonë. Thotë Allahu Azze wa Gjell, kallën në di indëhu ilmën, tha a i cili kishte dituri, kishte dituri, kush është ki që ka pas dituri? Thotë Allahu Azze wa Gjell, kallën në di indëhu ilmën, minë në kitabi, ena ati kebi, kable njërtet dhe i lejke të tarë fukja. Thotë Allah Azze wa Jalla, sa aji cini kishte dituri, një i pishëm, tha unë do të abi, fronin e Belkisës, prej Jemenit, në Palestin, tha jo, pej sa bojt dhe një kindi, po, qel e mshel syt, unë do të abi fronin e Belkisës në Palestin. Si qel e mshel syt, gjithat front të madhë dhe të më bish prej atje i diri këto, tha po, tha po, kush është ki që ka pas ilmë, do ka thonë është me laqë, do ka thonë është një gjinë e devoqme, e uftë, por si pas asaj që mujta me kuptu, si pas shumicës djetarve, është një njeri i devoqëm, është njeri i devoqëm, emri, i të cilit përmendit dhe thu që ka qenë Asif ibn Berkha. Asif ibn Berkha i dulli kashi dhekuanit. Dhekuani është, se përmendit emrin, dhekuan është emri i gjinit i fritit që ka thonë une e bi, mbretnin prej Jemenit në Palestin. Asif ibn Berkha është njeri. Qëfar njeri ka qenë kje? Kjo ka qenë njeri i devotëshëm, adhurus, i badet, që e ka dit një dhikër të cilën se ka dit Sulejmani a.s. që me cilën vë dhikër, qdo erë që e ka lutë Allahun Azza wa Jall, Allahun e ka plotësu duan. Pra, nuk du të maru se me duan, me lutën që e banë Allahun Azza wa Jall, dosenet dhe gjera i mrinë më shpejt, se sa kretë du njojë më krymet e mbaru atë punë. Ta mbaron duaja ma shpejt sa krejt dunjoja. E i tha ki, njeri dhe vatë shumë Asif ibn Berkha, tha unë ta bi fronin e Belkisës ma shpejt se sa që ta bjen ki frite, ki gjinë. Tha qysh ma bjeti? Tha unë ta bi qatë shpejt. Për mejnët të e para i thot, ti mshelish sit e ti qelish, para vetës ki me e pa Belkisën me gjithë fronin e saj. E dyta varion, tha i tha, o Sulejman, o mbret, ka me taprua atë shpejt, këshirë të pika e fundit që mundësh me pa. Sa mundët me pa njeri ju me si të lirë? 2, 3, 4, 5 km, apo kushtimi shtonë, kur është drejtë. Thotë këshirë e deri të pika e fundit që të mërinë sini, kur ta këthesh të pomën prap të vendi ku jeti, ki me pa para vetës
që ekipin kisëm. Tha kaq shpejt? Tha kaq shpejt. Tha që kaq shpejt, tha Tabiune. Veç të ti, thuhet që i ka thonë se dush me i thonë me lutë Allahun Azza wa Jall, ose do ka thonë jo, ki vetë Asif i ka rënë në sejgjde, qëfar doa e ka thonë? Thu që ka thonë e ka di duajnë një haju ja ka jun. I ka di dy emrat Allahot Azza wa Jall. Thu që i ka di dy emrat Allahot Azza wa Jall. E me këto dy emra, kër e ka lutë Allahot Azza wa Jall, Allah e ka pranu në gjdo lutje, të cëdët dy emrat Allahot si ka ditë Sulejmani a.s. Ki ka ditë diçka që ajse ka ditë. E thu që Berkhaja, Rahmetullah Alej, bjenë në sejgjde, dhe i lutë Allah një hajun ja ka ju, Sulejmani qenë mshelë sytë, e shëf para vetës Belkisën. E shëf para vetës Belkisën. Por thotë, para se me e bu këtë, thotë diçka tjetër Sulejmani a.s. Po donë me këshirë, me nëqërinë e kësoj gruje. Po donë me pa kjo gruje, a është e menqme? Aja vlenë me qenë bret nesh? Apo vetë që shtu e kanë caktu? Tha, Felemma raahu mustekarra në indahu, kale hadha min fadli rabbi, li jebluveni e eshkuru em ekfur. Tha Sulejmani a.s. kur e pa fronin e Belkisës para vetës, tha kjo është e mira Allahu Azza wa Jall. Allahu me këto të mira më ka sprovu që ta sheh se unë a do t'jem falëndërus apo do t'jem për buzës e të mirave të Zotit. Kjo është e mira e Zotit që asë sot kur kush asë një mbretë se ne boje. Asë sot asë një mbretë së mundet me bo një gjëtit, vallaj. Sa do që ka teknologjia forcë, mi i thonën sot dikujtë, sot që këtë teknologji, që këtë shekullë, që kemi gjithë dësëndë, mere që këtë shatërvonin si kur që është, prej drekës dheri një këndi, që të pia tje dheri këtu, e shopja mundet me realizu dikush. Mos folmi të qojnë të Tetovë, apo të qojnë Palestina, apo të qojnë Jemen. E Sulejmani a.s. kur e pa mustekarrën indëhu, kur e pa para vetës fronin e Belkisës, palatin e saj, para vetës, kër e pa. Subhanallah, tha kjo është e mira Allah. Min hadhe, min fatni Rabbi. Tha kjo është nga të mirat e Zotit që Allah mi ka që. Dhe njeri jo, kër shef të mirat e Zotit, kër ta shof shpijen të ndë, që ta ka mundësu Allah me bo, aqë të madhe, aqë të bukër thuj, kjo shpi është nga të mirat e Zotit të ndë. Kër ta shof shatë kerin të ndë para shpis, e të knaqët zemra që Allah ta ka mundësu me hip në kërtë mirë, si kjo kërë është nga të mirat e Zotit tëmë. Kur ti shofsh ato e vlatë u kolla vetës, e knaqësh me ato, si këto e vlatë janë të mirat e Zotit që Zotit mi ka dhonë, e Allah më ka sprovu, unë a ka me ditë me falendëru Zotin apo jo? O gjemot, të të mirat Zotit jam, që edhore e thamë, kur shofë këtë gjemot, në këto gjamija, në këto derse, gjdo era nuk themi se këto e më nga të mirat e Zotit, që na ta falendrojmë Allahun Azza wa Jall, unë si imam ta falendroj Zotin që Allahun ka qukë si gjemati, e ju si gjemati ta falendroni Zotin që Allahun ka qukë si gjamia. Ne du të me qenë falendërus, du të me qenë mirë njës dhe Allahut për gjithat mirat që ne ka dhonë. Sulejmani a.s. mbret, pejgamber i Zotit me gjithat mirat, thotë këto janë të mirat e Zotit që Allahun mi ka qukë gjitha këto të mira. Ta shef me më sprovu se unë, a do t'jem falëndërus, apo do t'bëj kufrëneme, qufrëneme që themina. Apo do t'i përbuzi, do t'i në përkombjat. Përbuzi janë do duke thonën se une këtë e bona, jo Allah u madha. Vëzin s'ka laf ma t'kesë se sa me thonë une e bona. Thuj Allah u ma boni nasep. Une se bebi jam. Une vetëm se bebi për t'i kam morë, kur gjo ma t'i për. Mësaronit mirat me akësi Allah u ta zëvegjerë. Me thonë që Allahu me një ka qunë, ne ka dhonë, se Allahu t'i shtonë. Allahu t'i shtonë. Le in shakertum, le ezi dennekum. Shtutat Allahu Azza wa Jall, nëse ju i falendroni Allahu Azza wa Jall, thoni o Zot, ty të takon shqyri. Ty të takon falendërimi. Thot Allahu, na kina me vashtu alam atej për. Kër thoni shqyri prej Zotit, Allahu alam atej për ka me ta qunë. Ka me ta shtu të mirën. Do të ashton bereqetin, ka me të ashtu pasurin,
Ka me t'i shtu mirësit, vetëm thuj, këtë janë prej Allahut, shqyri takon, falëndrimi takon, vetëm Rabbul Aleminit, Allahut Azza wa Jall. Allahut në bëf falëndëru sa kikat, të cët falëndërimin ja drejtojnë Allahut Azza wa Jall. Thotë Allah Azza wa Jall, wa men shakara, fa innama yashkuru li nefsi, wa men kafara, fa inna Rabbi ghaniyun kerim. Thotë, Allahut Azza wa Jall, tha Suleimani a.s. Kush falëndëron Allahut Azza wa Jall, e ka falëndëru për të mirën e vetës. Ai vetja ka po hajrin falëndërimit. Ti kur e falëndëron Allahun Azza wa Jall, Allahut i shtohet pasuria, mirësia ati, kujna? Allah s'ka nevoj për pasurin tënde. E thotë Allah, kush falëndëron Allahun, ai vetja ka po hajrin, jesh kuru li nefsi. Për vejt e ka atë punë. E ki po në atë qka i themi trive, dzanzve, studentave. Mësoni, se mësimin për vejt e kini, vetë kini me apo hajrin, jona? Qka intereson agës agji për shkollën e cullës? Gajle e ka, agji ka do në penzi, agji baba ka do në penzi. Po i thot cullës mëso se për vejtje ki, se ki s'ko me mrinë do shtatë me apo hajrin rogës ati, apo me përfitu prej ti. Po a i ko me apo hajrin një pari, pas të erdhe u mejtje, a themi në kështu, kështu e kam su pleq, qka të bëjsh mirë për vejtje e ma? A ka bimja në agji, qka të bëjsh njëri mirë për vejtje kështu? Edhe, thot Allah Azza wa Jall, që në të nëmban me dije se fjallët në elhamdullaj kemi këtë fjallët të mira, ja prej Koronit dalin lafet e tona, ja prej haditheve të pengamberit s.a.s. s'ka folë badjava pleçt e tonë. Fjallët i kanë të mamë topin zvalu. Që kanë thonë, që ka të bëjsh mirë për vejti e ki? Që kja jetë që shtu thotë, kush falëndërën Allah, e ka falëndëru për vejti, a i vetja ka po hajrin ati falëndërimi. Ua men kefara, e kush e përbust mirën, kush banë që frën një metë, qka u bon? Allah Azza wa Jall, u piti qka? Jo. Thotë Allah Azza wa Jall, fa inna Rabbi ghaniyun kerim, Allah Azza wa Jall, tha Zotë jem, kështu i tha, Suleimani a.s. fa inna Rabbi, Zotë jem, është apet i pasën, apet Allah Azza wa Jall mbetët, fisnik, gjymertë. Allahu Azza wa Jall është i pasër dhe gjymert. Pse përmendet të Allahu Azza wa Jall i pasër dhe gjymert? Pse njëri ju, fatkeqësisht, atë sa më i pasër botë, atë që më kopratë botë. Fatkeqësisht, Zotin a përmisof, pak ki njerës, hem pasonik, hem gjymert. Të pak të janë, Zotin i shtoftë, e i begatoft edhe ata që janë, edhe ata që nuk janë, Zoti vashtoft gjymert tokën. Për çka gjemot kjo mesele? Se Allahu Azza wa Jall është hem i pasër, hem gjymert. Dhe Allahu Azza wa Jall për dallim prej të pasurve të kësoj dunjos. Allahu Azza wa Jall kur i kërkon Allahut, kur ai të jep prej pasurisë vet, hem përgjigjet, hem gëzohet, hem koqef apet i lipish. Njeriu pasanik i kësoj dunjoje, ka mundësi me thonë, ama i thejt pak zemra. Po edhe nësë nuk i thejt zemra, s'ka qef apet që kështë të ngushtësh. Ama që shtë aja? S'ka qef apet më njerë me ngushtu. Allah Azza wa Jall, ja. Nuk krasot. Allah Azza wa Jall, kur tje prej pasuris, nuk i paksot që këti zënginit kësoj dunjoje, i metën ma pak një 200 euro. I metën ma pak një 1000 euro. Pasuris zotit hitë si paksot. Po edhe kur tjep, ka qef Allah apet më i lipë. Po edhe gëzohet kur ti lipish, po hem tje pasuri, hem të shkruun se vab, se ki lipre Allahot Azza wa Jall. O gjemot, kujne u dashka me ju lip? Kujne u dashka me i lip? Allahot Azza wa Jall. Kur të lipni, lipni për Allahot Azza wa Jall, qëtash jemi në derse, dua të thënë djetarët mas derseve pranon, si kur që pranon dua të mas namazëve, se dersi është i badetë. Mas dersit, mas namazit, në sejshdhe, o Allah, se, jepën pasuri. Nuk është haram me lipë pre Allah që me të botë pasën. Lipi. Bje ma ketë, o Zotë, ma mundëso ketë. Lipi Allah të azudhe, se Allah është ghaniyun kerim. Vallahi, me kuptu, me kuptu këtë të emrat Zotit, el ghani, el kerim. Vallahi, asë një zërë njëtë, kur së do të kishë mi pasë? Për fatkecija është se, në, nuk i kemi kuptu mirë emrat e Allahot Azza wa Jall. Insha Allah, në abanë nasib dë njerë, mi shpjegu emrat e Zotit,
ti kuptojmë, ta njohim mirë kryusin tonë Allahun Azza wa Jalla. Thot Allahu Azza wa Jalla, kale në kiru leha arsheha, nëndhur, e tehtedi, em të kunu minë lëdhine la jehtedun. Tha, në kiru leha arsheha, ju tha e gjinëve, hini thonë palat mrejna, të lovita një palatë. Përzini, drejni vendet, kariken e ka pas froni kështu qite ma atje, derin e ka pas ka e djafta qite ka e majta. E, ndrejni vendet gjerave tjera, përzini, barini lëmsh, fotografi që mrejna senet që ka pas zbukurime, largojni, ndryshejni. Bjerni tjera, këtë që posht, i penalt, atë që nalt, i zripe posht, ndrej e krejt. Tha Sulejmoni, ta shofmi, a du ta njofte palatin e vet apo jo? Qka ndodhë, qka do me thonë kim abet? Se froni i Belkisës kam ri në Palestinë para se me mri Belkisë. Para se me hi ajo në palatë. Kam ri froni në, ajo kur është nisë, e kalon palatin e vetë në Jemen, apo, ajo nisë. Masi u nisë, tha Sulejmoni Alisam, shkojnit ma bini palatin e asaj këtu në në Palestinë. E kur vjen Belkisja, kur hin palatin e vet, çka ka ndodhur? Falamma ja'at qila hakadha arshuki qalat ka'annahu hu. Ka'annahu hu. Kur ardh Belkisja dhe hin palatin e saj. Dhe i tham, "A është ky palati jot? A është ky froni jot?" Ishte mençme ajo. Tha ka'annahu hu. Tha më duke si kur palatë jam. Sa është jemi, e asë nuk sa nuk është palatë jam. Tha më duke si kur me qenë palatë jam. Ke ennehu. Tha i njajka, më duke si kur me qenë jemi. Që do të thotë sa e kuptoj, se kjo është palatë i vetë, ama nuk është si kur e kalona jo vetë. Po edhe shka të ndjetartë, nuk da është me prej muhabetin Belkisja, da është me ditë, si ka orderit e kjo. Se kur diku është pyt diçka, ti nëse i thu po edhe jo, e pshele mua betit. Po nëse i thu, i thu do të hem kështu, hem ashtu, qelë mua bet le hapsir, e grynë, e qelë mua betin, dhe e kupton ma mirë, thanë djetar, Belkisja ishte menqme, e kupton se është palati vetë, po nuk tha i jemi, se ka ndryshimet mdoja, po asë nuk sa që nuk është palatë jenë, që me jabu me di Sulejmonit, se si jam edhe qatë që juptë, më sta të këtoj palatën tëmë. Nëse do në qatë me më provu. Po, e la, dhe dhe hem kështu, hem ashtu. Që ta shtije me folë Sulejmonit. Që ti bjerën fije e muabejtit, ndo dhijës. Wa utina l'ilme min qabliha wa kunna muslimin. Pas të thotë Allah Azzajal, wasat të ha, ma kanët të abhudu min dunillahi, inna ha kanët min kaumin kafirin. Pra dhurimi i djelit e pat largun nga dhurimi Allah Azzajal dhe në të kalumen, ajo ishte jo besimtare. Si që përmendëm se Melkisja, ma arët ishte adhuru djelin. Qilela u të khulli sërha, falemma raëthu, hasibethu lujgjetun, u a keshefet ansa kajha, kale innehu sahum mu marradun min kavarib, kale të rabbi inni dhalem të nëfsi, u aslem të me a Sulejmane, lillahi rabbi l'alemin, Allahu Akbar. I tha Sulejmon a.s. hin palatin tim, u dhulli sërha, tha hin në palatin tim. E kur hin në palatin e Sulejmonit a.s. falemma raëtuhu, hasibethu lëgjetun, o keshefet ansaqejha. Kule pa Belkisja, palatën e Sulejmonit a.s. hasibethu lëgjetun, mendoj se është lumë. O keshefet ansaqejha, dhe fustonin që i kishte të vështë, e qëj më nëltë, që kur të shkelen në ujë të mos lagët. Që kur të shkelen në ujë të mos lagët. Thëtë Allah Azzurjel, kale inë u sarhëm më mërëdëm min kavarib. I tha Sulejmoni a.s. tha, kjo është një lumë,
i cili është i mbulum, i cili është i mbulum me kavarir. Çka janë kavarir? Sot na qitive me gurës qmushum, me diamanta. Thonë djetartë, a gjë tunqë. Edhe ti, a ti tunqësh. Një tha, sa kjo është një lumë, i cili lumë është i mbulum, për mi me gurës të qmushum. Që Belkisja, pse gurës qmushëm, qëfar gurës qmushëm? Gurës të qmushëm, diamanti cilë është i lëmësht, që duket si kur gjam, a nërë ta rjedh uje. E Belkisja s'kishte pa kur njetë kështo, a s'kishte mujt me paramendum se mundet me pas kështu diçka. Mendoj se lumi është ati, e qëj fustone që kur qkej lënuj, të mos i lagët fustone. Që të mos i lagët fustone, i tha Sulejmani, mas i u pësqesh, tha jo, shkel lirisht. Tha kjo është, këto janë flori, diamante të ndryshme, mbi të cilët mund është me hecë. Pra pavati Sulejmanit Alisan ka qenë ndërtu në bilon. Dhe ki hecë ujin e ki pavër funi, para më dhe në atë zaman, o gjemat. Në atë zaman. Në atë zaman. Që dhe të s'ka pas gjamë, s'ka pas kësi punë. Teknologi s'ka pas. Sulejmani alayhis salam, pallatin e vet, e ka pas mbi ujt ndërtum. Dhe nër pallat kanë rrjedh lumejt. Edhe e ka pas dhe të dyshemen tokën, e ka pas të bëme prej diamanteve, të ndryshme të cëtë kanë qenë të lëmusht, gjami janë duke. Së është vërejt që ka gjami, edhe gjami si gjami sot, e kini pa duket vërejt që ka gjami. Vërejt, shifët që kanë të banë një fardalimi. Kjo s'ka mujt me danu, para vete se ka pas, ka mendu se ujësht, ka qënë fustane që t'kaloje. S'ka mujt me amor mendja se mundet kështu me pas, diçka në atë zaman dhe në atë kohë. Thotë Allahu Azza wa Jalla, Kalet Rabbi, inni dhalem të nefsi, o eslem të maa Sulejmane, lillahi Rabbin Alemin. Tha Belkisja, o Zotë jem, unë i bona zunum vetës. Subhanallah, e pranoj gabimin, e pranoj fajen, kjo është puna më e madhe. Në një njëri kur mësot të pranoj gabimin, dhe shumë është njëri, dhe thotë potencial për më bojë i madhë, për me sjellë ndryshime. Shumë e rëndësishme gjemat më mësu me pranu gabim. Tha, dhalem të nefsi, tha o Zotë jem, unë i bona zullum vetës, me vite ku madhuru djelin. Po, qëka e bindi se Sulejmani a.s. është me të vërtet? Njëri që tret në hak, ky precizitet edhe ki kujdesi Sulejmani a.s. dhe kjo fort dhe ki pushtet që Allah i adha, e kuptoj Belkisja se kjo që i është donë Sulejmani nuk është rastishme, se Sulejmani i qëndronë Allah azze ve gjellë mbrapa. Se mbi Sulejmani a.s. qëndronë Allah azze ve gjellë, Allahu ja ka dhonë gjithë këtë pasurin Sulejmanit Alejhissalam, jo sa i më ke kush, ku me ditë kush. Por Allah Azza wa Jall është ai cili ja dha këtë pasuri dhe këtë mbretëri Sulejmanit. E kuptoj se Allah Azza wa Jall e ndihmon Sulejmanit Alejhissalam këtë mbretëri dhe për çfarë tha? Tha, eslemtu me Sulejmane, tha, e bo, u bona muslimone me Sulejmanin, ama qka tha, lillahi rabbil alemin. Për Allahun Azza wa Jalla Rabbul Alamin, jo për Sulejmanin. Subona muslimone për Sulejmanin, u bona muslimone për Allahun Azza wa Jalla. La ilaha illallah. Sa mendje prejte dhe sa precize kjo grua e devotshme dhe e mirë, e të cilës nuk ju dash shumë me imojt derse nasihat për me pranu islamin dhe më mbinë madhështinë Allahut Azza wa Jalla, por vetëm kur parë rrethsoj se çka po ndodh e kuptoj se këtë forcë ja ka dhonë Sulejmanit a.s. i cili është maj forë se Sulejmani edhe i cili është i vetëmi që alë meriton t'i bijet në sejgjde ati. Allahu Azza wa Jalla Rabbul Alamini. Kështu Belkisja radiallahu anha u bo muslimane, pranoj islamin, ju largu shirkët dhe kufrit. E më pas do të vazhdojmë nesër se që kanë dohë dhe me këtë mbretëreshë të madhe. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.